Nee, ist kein Loch. Zigalor. Përshëndetje të gjithëve, sapo kemi realizuar një mbledhje të dytë të Komitetit të Emergjencave Civile Vlorë me prefektin dhe kryetarin e bashkisë dhe të gjitha strukturat, qofshin ato civile, ushtarake apo të emergjencave civile që janë angazhuar në teren që prej pasdites së djeshme. Kemi aktualisht ende 250 forca civile dhe ushtarake në teren, në gjitha zonat e prekura, sigurisht është ai trekëndshi midis rrugës Romino Albana, kishës ortodokse dhe lagjes historike, në fakt që mbeten ende një pjesë të pallateve, garazheve të prekura dhe nën ujë. 62 janë të evidentuara si të tilla, ndaj të gjitha forcat janë të angazhuar në mënyrë që të çlirohen ujrat dhe të mundet të vijen në funksionalitet të plot, qoftë të stacionet e pompimit që kanë pasur vështirësi në mbrëmjen e kaluar nga gjithë ajo vërshimi madh i ujrave dhe i prenjeve të gjithë zonës, si kundër edhe hidrovori të vijoj punën në kushte optimale. Jemi në një situatë tashmë ku po bëjmë të mundur dhe evidentimin e dëmeve në mënyrë që t'i qëndrojmë pranë qytetarëve dhe bizneseve. Lagja historike që është vërteta ka pasur disa problematika dhe është prekur dhe kemi 5 grupe në fakt që të bashkisë dhe duhet të falenderoj Ermalin për gjithë organizimin e ekipeve në teren, sepse tani është momenti që t'i qëndrojmë pranë të gjithë qytetarëve, t'i evidentojmë dëmet dhe të shfrytëzojmë të gjitha ato instrumenta financiar dhe rregullator që japin mundësinë qoftë bashkisë, qoftë agjencisë kombëtare të emergjencave civile, që të dëmshpërblej banorët për gjitha këto dëme që janë konstatuar dhe do bëjmë të mundur që në një periudhë shumë të shkurtër të japim edhe resurset e nevojshme financiare. Gjithatë të shkaqet, a janë evidentuar sepse ndodhi kjo? Patjetër, e para njëherë ka shkaqe objektive. Kemi një situatë ku në shumë pak orë kanë vërshuar 20 cm ujë në një zonë gjeografike të limituar, dhe pa dyshim që këto janë shkaqet e para objektive. Ka gjithashtu edhe shkaqe teknike që lidhen me situatën e gjithë rrjetit infrastrukturor dhe të evakuimit ujërave të zeza dhe të bardha në nivel bashkie dhe qarku, dhe këto janë shumë evidente nga gjithë ekipet në teren që po shohin sot se si që nga kolektorët dhe deri ke hidrovoret dhe stacionet e pompimit situata nuk ka qenë detyrimisht në kushte optimale. Dhe na duhet patjetër që të reagojmë dhe të ta përmirësojmë atë përmes investimeve në javë dhe muajt në vijim. Tani është momenti i përgjigjes së emergjencës. Është momenti që të sigurojmë që banorët të mund të rikthehen ato banesa që është detyruar disa dhjetra për tyre të largojmë. Është momenti që garazhet disa pallateve të zbrazen ujra dhe të rikthehet energjia elektrike dhe të rikthehet jeta normale në lagje të qytetit. Dhe është momenti që të bëjmë dhe evidencat e dëmeve në mënyrë që të përgjigjemi banorëve. Zoti ministër, duke patur parasysh që vërshimi i ujrave ishte tepër i shpejtë, ndërhyrja a ishte e shpejtë dhe e duhur? Patjetër që ndërhyrja ka qenë e shpejtë dhe e duhur, pavarësisht se ekipet tona dhe ekipet emergjencave civile dhe ekipet e bashkisë nuk lëvizin gjithmonë me media apo me foto nga mbrapa, kjo s'do të thonë që nuk kanë qenë terren që në momentin e parë. Kanë qenë 3 orë shumë kritike, në fakt nga ora 3 deri në orën 5:30, 6 të pasdites djeshme, ku vërshimi ka qenë maksimal dhe i vështirë për të menaxhuar, edhe aksesi ka qenë i vështirë, por që në atë moment kanë qenë në dispozicion edhe mjetet e kalueshmërisë së lartë të forcave të armatosura, edhe fadromat e vendosura në dispozicion, qoftë nga strukturat publike dhe private. Një lajm i mirë është që gjitha akset janë tashmë të kalueshme, bypassi ka kalueshmëri të plotë 100% që prej para një ore.
Kështu që punët vijojnë, jemi të gjithë në krye të punëve dhe do bëjmë dhe një përgjigjësim të situatës pas ditën në orën 5:30. Sot i ministër Partia Demokratike Dega Vlorë, janë të kalueshme dhe të aksesueshme, ashtu siç e përmendët edhe ju rruga Hasan Kushta. Çfarë po bëhet konkretisht për të larguar ujin i cili është prej 18 orësh në qytet? Atëherë kemi dy fishuar dhe po presim të na bashkohen edhe 10 mjete pompimi, 2 mjete me kapacitet shumë të lartë pompimi që përdoren vetëm për rastet e forcave të armatosura, por do vendosin në dispozicion të bashkisë. Çlirimi i ujrave nga 9 toka e pallateve është aktualisht prioriteti. Pa çliruar në tokën e pallateve, nuk do mund të shtensionojmë situatën në një pjesë të mirë të qytetit. Do ecim hap pas hapi, do të shtensionojmë situatën në pallate. Ata janë të punojnë me mjetet e duhura, shihen që punojnë me krah, pamjaftueshme për të mbuluar gjithë kapacitetin. Atë kjo është një pyetje që më bëhet shpesh. Të gjitha mjetet dhe të gjithë punonjësit duhet vendosur në dispozicion, disa janë kërkojnë mjetet të dedikuara, disa nuk kërkojnë mjetet të dedikuara. Të gjithë janë në gatishmëri dhe të gjithë duhet të vendosen në funksion të menaxhimit të emergjencës. Fakti që një punonjës është i pajisur me mjete sepse të tillë ka detyrën dhe një tjetër është aty për të ndihmuar një banor, por nuk ka detyrimisht mjete sepse puna e tij nuk kërkon të ketë mjete, kjo s'do të thonë që nuk kemi në kushte optimale. Ato bizneset të vinë parë. Atëre. Atëre, legjislacioni parashikon në fakt një rend dëmshpërblimi që jep përparësi individëve që preken dhe familjeve. Bizneset kemi instrumentat e tjerë të cilat mund të bëj konsiderojmë në fakt dhe i kemi shtruar sot në Komitet Emergjencës, si që janë dhe rimbursimet për mes instrumentet e tatimor, dhe evidenca e dëmit do përcaktoj edhe vlerën e instrumentet e tatimor që mund të përdorin për bizneset, sepse presupozohet që bizneset në fakt kanë dhe instrumente të tjera, qoftë siguracioni për të ndihmuar. Gjithsesi, ne nuk do përjashtojmë askund. Qoftë individët, familjarët dhe bizneset do të qëndrojmë pranë dhe do të gjejmë instrumente financiare për të jarrur në ndihmë. Ndërkohë zoti ministër, duket se ishte e pabligativur e gjithë situata për rreshtet.